Brenda pak ditësh kryefjale pothuajse çdo paraqitje të fundit të krerëve të pushtetit ka qenë lufta dhe sulmi. Të jemi gati për luftë, luftë të gjithanshme, barnës këtë për masave më të mëdha, janë vetëm disa nga paralajmimet për më të keqen të kryetarit të kuvendit Glauk Konjufca, zëvendës kryeministit Besnik Bislimi dhe ministrit së jashtme Donika Gërvalla. Së fundmi edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti përsëriti shqetësimin e zyrtarëve të tjerë të qeverisë për veprimet agresive të Serbisë ndaj fqinjve të saj. Gjatë intervistës në CNN, Kurti tha se Serbia aktualisht ka 48 baza operative për rreth kufirit të Kosovës, secila e pajisur me pajisje ushtarake ruse dhe kineze, duke përfshirë sistemin FK3. Ai paralajmëroi se këto baza kushtrohen nga 50 deri në 150 ushtarë dhe oficer, paraqisin një kërcënim të madh dhe janë të gatshëm të veprojnë. Ata janë të angazhuar edhe në luftë hibride dhe në të njëjtën kohë kanë këto shërbime ushtarake në afërsi të kufirit tonë. Ata kanë 48 baza operative përpara rreth kufirit të Kosovës në pritje të një dritare të re të mundësive.